Turizmi ka shënuar shifra rekorde dhe krahasuar me 2023. Kryeministri Edi Rama në mediat sociale thotë se 8.5 milion vizitor të huaj shijuan vendin tonë nga janari deri në gusht të këtij viti. Ai thotë se turistë me një larmishmëri të madhe të vendeve të origjinës vizituan Shqipërinë edhe nga vende të largëta si Meksika, Brazili, Kanadaja, Zelanda e Re dhe Australia, por edhe nga Azerbajxhani, Kina, Japonia. Sipas kryeministrit, shifrat premtojnë rritje të mëtejshme në rrugën drejt Shqipërisë 2030. Në podcastin e tij, gjatë bisedës me Gladiolën dhe Eltonin, të dy të investuar drejt për drejt në fushën e turizmit dhe promovimit të vendit, kryeministri Rama njoftoi se të gjithë plazhet shqiptare prej vitit të ardhshëm do të jenë publike. Vitin tjetër ne do të ndryshojmë sistemin dhe nuk do lejojmë shezlone përveçse për ata që kanë hotele. Dhe jo vetëm përveç ata që kanë hotele, nuk mund të jepet më leje plazhesh për të ardhur një individ ose një person juridik, a fizik, a ku diun se çfarë, edhe për të thënë dua këtë plazhin këtu, do vë një beach bar, edhe do vë shezlone. Jo. Mund të vësh një beach bar, po s'ke për të bësh shezlone. Mund të kesh një restoran, por nuk ke për të bërë shezlone. Vendimi vjen në një kohë që Shqipëria renditet në rang botëror ndër vendet e sugjeruara për turizëm, por gjatë këtij sezoni konstatuan edhe problematika se i takon rritjes së pajustifikuar të çmimeve të shezlongëve dhe akomodimit. Mbetet në rendin e ditës është edukimi profesional, se është gjithë kjo ushtri e madhe që duhet të jetë aty. Absolutisht. Ai lloj turisti nuk e pranon dot që shohë një kamarier që nuk është i buqësuar mjaftueshëm. E pa një herë të nesër iku. Kryeministri lajmëroi gjithashtu projektin e ndërtimit të një resorti për ski në Korçë.